Të ndëruar të rishikues, tungja tjeta, sot grupi gjerimit të emisionit gjurmët ndodhet në njërin nga ambientet e Muzeut Historik Kombëtar këtu në Kryeqytet. Është kjo ekspozit me fotografi bardhezi, e cila na nxiti që të pyesim autorin e ekspozitës, fotografin e talentuar zotin Adem Reli. Zoti Reli, mirë se të gjetëm. Mirë se erdhët, faleminderit. Pyetja e parë është logjike. Si u lindi ideja që të hapni këtë fotografi me këto personazhe të jetës së kryeqytetit? Mënyra e interpretimit të imazheve është nga më e ndryshme, një ndërta është edhe fotografia dhe idetë janë nga më të ndryshmet për të interpretu portrete, peisazhe, aktivitete nga më të ndryshmet. Unë, duke qenë se jam i specializuar në fushën e portretit, ka e cila ka datu në vitin 1975 e deri më sot, mendoj që kjo është diçka që unë prezentohem më mirë me punën time dhe bëj diçka më të saktë për personazhet që janë të ftuar. Po pikërisht këto personazhe që ju sapo i keni vendosur, keni një ditë që keni hapur ekspozitën tuaj, është dita e dytë. Çfarë personifikojnë në jetën e Tiranës? Nga origjina, nga profesioni e të tjera si këto? Këto janë të gjithë personazhet që kanë pas aktivitetin e tyre në Tiranë dhe secili për këtyre në profesionin e vetë ka meritat e veta që ka dhënë maksimumin për atë që kam pas mundësi për me dhënë ato dhe që ka kërku tregu. Tu janë të përfshi personaje nga ish president, nga artist, nga gjuhtar, nga historian, nga sportist, janë të arteve figurative dhe mjeshtet të profesionit zanatçi të ndryshëm. Po, më nxiti një citat i juaj vendosur në hyrje të kësaj ekspozite, kur ju ngrinë të vlerat e gjithë qytetarëve të Tiranës, pavarësisht se ju jeni Tiranës me origjinë të lashtë, po ngrinë të vlerat atyre që erdhën dekada e dekada me radhë në kryeqytetin tonë dhe kontribuan për këtë qytet, për bashkëjetesën, për vlerat e këtij qyteti. Patyshim që vlerat të çdo ambienti ja japin personazhet, çdo qyteti ja japin njerëzit. Unë mendoj se këto personazhe që janë këtu janë nga ato që kanë punuar shumë në qytetin tonë, para arsit e këtyne, para arsit e këtyre si familje dhe si njerëz që i kanë dhënë informacion dieni për punën dhe për profesionin e vetë. Kështu që këto njerëz ishin të punuan shumë dhe e bën qytetin tonë në këtë nivel që është sot, që e bën metropol. Në çdo vend të botës zgjidhet metropoli për të jetuar, për të punuar, sepse gjithsesi jeta është diçka më e këndshme, më e mirë se sa në qytetet vogla. Po, një pyetje tjetër ka të bëjë me anën profesionale tuaj si fotograf i vjetër. Pse pikërisht zgjodhi zhanrin bardhezi? Çdo të thot fotografi bardhezi për ju? Na jepni edhe pak nga eksperjenca juaj për teleshikuesin e emisionit Gjurmët. Kryesisht familjet tona, duke pas parasysh trashëgiminin që kem pas portretet në familjare, që kem pas fotografi, kem pas bardhezi. Kjo për efekt të trashëgiminisë edhe të teknologjisë dhe për efektin tjetër disi negativ të kohëve të fundit, që njerëzit nuk po punojnë shumë në për studio, sepse njerëzit janë prirë mos fotografive në celulare, në digital, duke i rujtë në për kompjuter, gjë që u bë dy breza që shumë fëmijë nuk kanë më fotografi. Njerëzit janë tërhek shumë mos të res në që ka ofru kompjuteri, por kanë neglizhuar shumë arkivin e familjes. Disa kanë neglizhu shumë dhe me arkivin e institucioneve ku punohet. Unë mendoj që fotografia bardhezi është disi më e vështirë për të arritë, sepse je i detyruar të interpretosh vlerat vizuale të atij personi që fotografo. Ndërsa po të jetë se do të jetë fotografuar me ngjyra, ngjyrat të rrejnë disi dhe krijojnë tjetër imazh. Pra pikërisht edhe më ngacmohet pak në mënyrë pozitive, ku ndryshon fotografia me ngjyra dhe bardhezi dhe e tregon fotografin profesionist një fotografi bardhezi dhe jo me ngjyra? Pasi të fotografia bardhezi, njeriu duhet të menojë se si do të fotografojë, si do të evidentojë tiparet më të bukura, më të mira të një individi, qoftë femër apo mashkull, dhe të fotografia bardhezi njihet më shumë kontradiktat të vlerat më të mira të ndriçimit në profesionale disi, më mirë se sa tek ngjyrat.
Po, zoti Redi, kjo është hera e dytë, me sa më that pak më parë që biseduam së bashku, që ju hapni një ekspozitë të tillë. A do të vazhdoni këtë traditë për ekspozita të këtyre personazheve të kryeqytetit që e bën Tiranën këtë qytet kaq mikpritës? Pa dyshim që do bëhet, se dhe njerëzit që ju shihni këtu janë disi personazhe në Tiranë që paraqisin interes për të marrë informacion se çfarë bëhet në Tiranë dhe këto që paraqisin interes japin vlera qytetit, sepse gjithsesi e trashëgojnë këtë bisedë që bëhet këtu, trashëgojnë këtë çfarë shohin e çojnë e përcjellin tek të tjerat. Dhe në kuadrin e kësaj unë mendoj që duhet me vazhdu prapë që njerëz që megjithmen japin shoqërisë diçka, megjithmen le një gjurm sa do të vogël, pa ku gjithë të gjurëm bashkohen bashkë, bëhë diçka e madhe për qytetin tonë. Po, të flasim me diçka teknike, kjo është ekspozita juaj e dytë. Në ekspozitën e parë dhe me gjithë të ekspozitë që ne jemi këtu prezent tani, sa fotografi, sa personazhe keni nxjerrë ju gjithsej deri tani dhe synoni edhe në ekspozitat e ardhshme? Unë kam pas fatin e mirë, shumë të mirë që këto personazhe më kanë ardhë në dyqan, në studio, më kanë respektu shumë. Kanë respektu fotorelin, kanë respektu Ademin personalisht, kanë respektu rreshtin e këtyre fotografive, kanë respektu qytetin. Unë mendoj që këto personazhe duhet të evidentohen më shumë në të ardhmen, si mbas fushës që kanë, dhe mendoj që duhet të pasohen me të tjerë, me të të njëjtit nivel, në të gjitha fushat, jo vetëm në formën e portretit nga ana ime, por ndoshta edhe me emisione nga më të ndryshme dhe ekspozita nga më të ndryshme të formave të tjera të ambienteve ku ato punojnë, jo në cilët mund të bëjë edhe një fotograf tjetër që është i specializuar në atë fushë. Pra unë do vazhdoj të merrem gjithmonë në fushën e portretit. Kjo është që më, më Dhe numri i fotografia që ju keni në këtë ekspozitë të dytë, me gjithë ekspozitën e parë, sa janë paka shumë? Unë nuk do të kisha shumë qef për të krenu me numrin, sepse për mua është njësoj vlera, sikur të vinë 30, sikur të vinë edhe afër 400 që janë fotografu deri tash prej meje, për ekspozita. Tërsa personazhet të tjera që nuk janë në ekspozitë, janë fotografu pa fund. Dhe profesioni juaj si fotograf, si mjeshtër i fotografisë, kur e ka zanafillën? Çfarë ju inspiroi dhe a do t'ja leni ju Adem Reli, fotograf, mjeshtër i fotografisë dhe trashëgimtarëve tuaj, këtë profesion kaq të nderuar? Ky profesion ka datuar në 1975 nga një ofertë që më bën nga mjeshtër Betir Seferi, që në atë kohë kam pas nimën e pakursyme të gjithë stafit ku ne punojshim, ato punun shumë me mu dhe unë mundova që t'ja shpërblej me punën dhe me sjellin. Kam fillu aktivitetin privat në 1991, në të parët në Shqipëri, e kam zhvillu vazhdimisht me teknologjin e re, e kam zhvillu shumë dhe me stafin të cilin e kam më të ri se vetën në moshë, me idejnë që gjërat për para i qënë të rritë duke bashkëpunu me përvojën e më të vjetërve në profesion. Përsa i përket të trashëgimnisë, unë mendoj që sot ka ardhë një moment që nuk diskutohet më për Adem Relin, po diskutohet për Foto Relin. Njerëzit nuk vinë tek me marrë shërbim fotografik të Demi, po vinë për të marrë shërbim fotografik e Foto Relin. Puna ime do të vazhdoj ashtu si që ka vazhdu deri tashe, aktiviteti fotorealit do të vazhdoj me të njëjtin ritëm që vazhdoj dhe tashe. Nuk kuptua që ja keni trashëguar dhe pasar zvetuaj? Nuk është të thonë që ta ketë pa tjetër një trashëgimtar i imi, apo jo, ja, aktiviteti vazhdoj në gjithmonë. Mendoj që do të vazhdoj dhe në këtë kuadër minimalisht të dhe në gjoja më shpejt, që unë menoj që të bëhet diçka shumë e mirë, që ofë ndoshta edhe me një ekspozit tjetër, po ka dinjitoze se sa kjo, se nuk mund pretendoj që do tjetë më dinjitoze për personashtet që kanë qenë ekspozit në parë, të dytën dhe të tretën. Në 19 prill të 2016, ku Foto Reli dhe puna ime private
mush 25 vjet aktivitet, pra një çerek shekulli. Zoti Reli, folëm për eksperiencën tuaj për këtë ekspozitë që sapo keni hapur, që është e dyta e këtij stili me portrete të personazheve të ndryshme, qytetarë të ndryshëm të Tiranës. Më thoni diçka, një kuriozitet tjetër për teleshikuesin e emisionit Gjurmët. Si keni marrëdhëniet ju me si fotograf krahas portretit edhe me peizazhin? Nuk është fusha ime, peizazhi. Nuk mendoj të merrem me këtë punë, pavarësisht nga fotografitë që secili prej nesh bën në natyrë. Unë e shoh me këndvështrim tjetër, ju me këndvështrim tjetër, një fotograf tjetër me një këndvështrim tjetër. Nuk do të ishte i mendimit që unë të merresha me ekspozita me peizazhet. Do të ishte i mendimit që Fotoreli të vazhdoj të jetë e përqendruar në shërbimin fotografik për popullatën dhe me punën që duhet të shtojë gjithmonë në rritjen e cilësisë në fotografi në studio. Po kemi parë disa fotografia tuaj, më kalon për shtypje nga Tirana, vite më parë, por edhe aktualisht. Që mund të thoni për këto fotografi? Fotografit që janë këto të ekspozume, janë fotografi të vjetra, të bome nga fotograf të ndryshëm, gjë që unë i kam zgjedhë këto. Edhe për vlerën që kanë bërë para arsit të profesionit tim dhe për t'i tregu njerëzve që Tirana nuk është se është bërë sot kështu, po Tirana ka qenë gjithmonë në syun e fotografëve për të interpretuar më të mirën. Në këtë kuadër dhe unë kur kam zgjedhë, fotografitë që kam bërë, janë fotografitë që paraqisin Tiranën e mirë, Tiranën e bukur, Tiranën e pastër, ashtu si çka qenë majtë për para, gjo e cila duhet pretendohet edhe sot. Zoti Reli, për sëri një pyetje që ka të bëjë me artin e fotografisë. A keni më në zemër aparatin fotografik me film, apo atëm që ka dalë të evoluar tani me kartë digitale, me kartë memorie, si i thonë? Kush ja marrë dhënë e tue me këto dy lloje aparatesh, pra? Me film, apo ai elektronik? Në kohën kur unë kam fillu profesionin, unë shpërnu gjithmonë me film. Informacionet për filmin dhe për zhvillimin e filmit dhe të letërs unë e kam marrë me kohë. Dhe përsa i përket kësaj pyetje që bëni ju, sot është kohë tjetër, është kohë e fotografisë digitale, e marrjes së imazhit në mënyrë digjitale, gjë që është shumë e mirë për mua, qoftë nga ana teknologjike, sepse ka të gjitha mundësitë për ta përpunuar fotografinë, për ta rregulluar, dhe një gabim të vogël që mund të jetë bërë gjatë punës të rregullohet shumë më shpejt. Dhe gjë më kryesore është që sot fiksohen shumë më tepër imazhet se çka kanë qenë fiksuar me filmin. Dhe një defekt i vogël që mendoj që do ta rregulloj koha është sepse po printohen më pak fotografi, nga që ruhen nëpër kompjutera, që është teknologjia gjatë që nuk ka të bëjë fare me dëshirën time apo të ujën, po ajo që rëndë do t'i bëjshë thirrje të gjithë teleshikuesve që na shohin tash, të bëjnë çmos që të printojnë të gjithë ato fotografi që menohet për t'i pasur për arkivin e familjes, sepse fotografia në letër ka shansin që të trashëgohet me breza, kurse fotografia e ruajtme në formën digjitale ka shansin që edhe të harrohet se ku është ruajtur për një pakujdesi të vogël, për një mungesë informacioni. Trashëgimtarët nuk do të jenë gjenë për me gjeta të fotografi të gjyshit apo të qofta dhe të veten kur kanë qenë të vegjël. Dhe jep tjetër satisfakcion një fotografi e printuar apo me korniz? Jo vetëm aq, me korniz, po edhe në album. Është shumë e thjeshtë për ta gjetë, shumë e thjeshtë për ta ruajtur dhe shumë e sigurt për të trashëguar. Zoti Reli, nga mesi i viteve 1970 që më that keni nisur profesionin si fotograf, sa aparate keni përdorur gjatë gjithë jetës suaj si fotograf? Mbani mend? Ose kush ka qenë aparati i parë dhe më pas? Aparati i parë ka qenë me film, i thjesht fare. Mbani mend markën? Para Smjena, para viteve 70, si qytetar. Kemi pas shansin për me nëra, si dëshirë për me pas fotografi në shtëpi, jo vetëm prej meje, po edhe prej prindve të mi. Dhe për sa i përket më vonë, pasaj kur filloi profesioni, aparatet fotografike në rrugë vazhdimisht gjithmonë dalin gjëra të reja të japin shansin për me bë punë më të mirë, më të shpejt.
kjo do të eci paralelisht në një dyqan shërbimi fotografik, jo vetëm me aparatin që fotografohet, por edhe me teknologjinë me cilën do të realizosh fotografinë produktin përfundimtar. Jo, të tjela që nuk mahet men se sa është numri aparateve, po dhime të thonë që ndoshta çdo 2 vjet ne kemi fut gjona të reja në printimin e fotografive, produkte të reja, materiale nga më të ndryshme që garantojnë më shumë një gjatësi, garantojnë më shumë kualitet. Po. Keni ju si fotografi vjetër, si mjeshtër i fotografisë, një këshill për brezin e ri të fotografëve. Kush është këshilla juaj që t'i ndihmoni në profesionin e tyre që për qoftë për ata që sapo e kanë nisur, qoftë edhe për ata që kanë pak vite që ushtrojnë profesionin e fotografit? Unë do të falenderoj gjithë ato njerëz që kanë hapë kurse për fotografinë. Kanë bërë punë shumë të mirë. Pa dyshim që janë profesionista të mirëfillt, pa dyshim që japin maksimumin e tyre këtyre nxënësve ose personave që mund mos jenë në moshë të vogël, po janë edhe të rritë, që të tregojnë shumë të vëmendshëm për atë që flet instruktori i tyre, qoftë për kompozimin, qoftë për mënyrën e të fotografumes, për përdorimin e aparatit, dhe të bëjnë çmos që të fiksojnë sa më shumë imazhe të mira, të bukra për të lënë kujtime sa më të mira. Dhe ndërkohë mos të harrojnë të fotografojnë edhe diçka që nuk shkon në Shqipëri dhe ta çojnë atë imazh në vendet përkatëse për ta korrigjuar atë pa kujdesit vogël që kanë bërë të tjerët. Dhe pyetja fundit është si është dukur interesimi i qytetarëve të Tiranës në lidhje me këtë ekspozitë të dytë që ju keni hapur sërish në kryeqytet? Në ditën e parë, kur hapet ekspozita, ka pas shumë njerëz. Është fat shumë i mirë për mua që gjithë njerëz më kanë respektu. Kanë qenë kryesisht personazhet me miqë shok të tyre, kanë qenë miqë e shok të mi, të gjithë të ftu, klienta të fotorelit. Të nesërmen, në oraret që njerëzit kanë mundësi për me dalë nga shtëpia që i kanë planifikuar atë, ka pas lëvizje shumë të madhe, ka pas interes shumë të madh dhe kryesisht personat që vinë këtu thonë o sa mirë dhe ky, o sa mirë, dhe janë njerëz, flas për personazhet që janë në ekspozit, njerëz që njihen nga qytetarët e Tiranës. Mbahet qefi që ka edhe disa të ri që kërkojnë pak informacion se kush është ky, kush është ai, se pjesën më të mirë edhe të rit i njohin. Pra njerëzit kënoqen kur shohin këngëtaren Anita Take, kënoqen kur shohin skulptor, kur shohin piktor të ndryshëm, shohin shkrimtar. Pra kjo mua më gëzon shumë sepse nuk e kam shkënjë qytetin tim. Nuk kam shkënjë edhe personazhet që janë këto. Zoti Reili, ishte kënaqësi dhe privilegj për mua që ishe i ftuar në emisionin Gjurmët. Faleminderit për ju, do t'i bësha thirrje të gjithë kolegëve të mi që në mundësit që kanë të bëjnë diçka për qytetin tonë. Ndërkohë do t'i bësha thirrje dhe kolegëve të mi në për qytete tjera që se cili për i tyne të bëjnë diçka për qytetin e vetë, sepse në këtë mënyrë mund t'i jepet shansë qytetarve të vetë që të heken menje nga për pak minuta nga disa halle, nga disa probleme që ka se cili për nesh në familje tonë. Është diçka shumë e mirë që njerëzit morën informacion për ato që kanë punu për qytetin e vetë. Ndërkohë do t'i bësha thirrje gjithë institucioneve që të vejnë në për institucionet e tyre fotografitë e titullarve që kanë lënë gjurmë në te. Mu më vjen shumë keq që në disa institucione, sidomos arsimore, të më ka qëllu me personelin që kam aty, që kanë studiu në institutin e arteve, që kur vinë artist të popullit, të arteve figurative, nuk i njofin. Pra, nuk është se ato nuk kanë gabim, edhe ato kanë gabim, por gabimi më i madh është tek institucionet shtetërore që për vite me radhë i harrun këto njerëz që punuan, që dhanë diçka për artin, dikush tjetër ka dhënë për mjekësinë, dikush tjetër për sportin. Pra, këtu nuk i përgjësoj të gjithë, se ka institucione që
kanë bërë punë shumë shumë të mirë, që kanë vu fotografite titularve të vetë, kanë vu fotografite atyre njerëzve që kanë dalë nga gjiri o ti institucionit që kanë dhënë diçka për qytetet e venit, për kanë dhënë për vendin tonë. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, këtu i vjen fundi dhe emisionit Gjurmët për ditën e sotme. Ju kujtojmë se kishim të ftuar mjeshtrin e fotografisë Adem Reli. Miru pafshim në emisionet e tjera.